Përshëndetje gjithve, jemi si çdo të diel këtu në Ekozonë në Vision Plus. Në emisionin e sotëm do të flasim për sezonin veror dhe impaktin që ia jep në disa sektorë të ekonomisë. Muajt e verës në fakt shihen gjithmonë si një kohë e mirë kur një pjesë e emigrantëve kthehen atje për të kaluar pushimet e tyre, por jo vetëm, edhe turistët e huaj që po vinë çdo ditë më shumë në vendin tonë, po e shohin Shqipërinë si një mundësi për të investuar në pasuri të patundshme, kryesisht në zonat bregdetare. Kush janë qytetarët më të kërkuara dhe si po luhaten çmimet në këto zona. Gjithashtu në pjesën e dytë të emisionit ne do të ndalemi edhe tek investimet në agroturizëm. Flasim për një degë të ekonomisë që bën bashk turizmin, por edhe bujqësinë. Investimet në këtë degë po njohin një hovë të konsiderueshëm nga viti në vit dhe kjo vjen edhe për shkak të rritjes së numrit të turistëve të huaj. Ndërkohë që në pjesën e fundit do të flasim për tregun e fluturimeve, pasi ky treg është në një lloj presioni për shkak se fluturimet pra anullohen apo spostohen për shkak të grevave aeroportuale që zhvillohen në disa aeroporte të Europës. Ne do t'ju sillim në emisionin e sotëm sugjerimet e agjentëve të udhëtimeve dhe çfarë duhet keni ju parasysh për të shmangur surprizat e mundshme nga ky treg. Të gjitha këto do t'i analizojmë në emisionin e sotëm. Jemi në kulmin e sezonit veror, kohë kur shumë emigrantë kthehen në shtëpitë e tyre, por jo vetëm, është koha kur shumë turistë po frekuentojnë vendin tonë çdo ditë më shumë dhe është një periudhë në fakt që si për emigrantët apo edhe për të huajt, një mundësi e mirë për të parë për të investuar në vendin tonë dhe në fakt vitet e fundit ka një rritje të ndjeshme të investimeve në pasuri të patundshme, si nga emigrantët ashtu edhe nga të huajt kryesisht në zonat bregdetare. Qytetet kryesore ku ka më shumë interes për të investuar nga të huajt janë kryesisht Durrësi, Vlora apo edhe Saranda, duke bërë që çmimet e apartamenteve në këto zona të rriten ndjeshëm vitet e fundit. Do të flasim në fakt për tregun e real estate-it i cili po njeh një rritje të pandalshme vitet e fundit me të ftuarin tim të parë që është zoti Jonian Antoni, është administratori i përgjithshëm i Centri 21 në kryeqytet. Përshëndetje, faleminderit që na Ekozonë. Përshëndetje. Atëherë zoti Antoni, që pas pandemis, kemi një rritje të pandalshme të këti tregu, edhe statistikat, edhe të dhënët e institutit të statistikave, konfirmojnë që real estate-i së bashku edhe me ndërtimin, janë dy sektorë që po kontribojnë në rritjen ekonomike të vëndit. Në fakt, si shpjegohet ky hov dhe ky interes i shqiptarve për të investuar në këtë fushë? Faktikisht, rritja në fushën e real estate-it, sidomos në cilësinë e ndërtimeve, ka filluar më parë dhe çmimet real estate-it në Shqipëri, po kryesisht në Tiranë, kanë filluar një rritje që nga viti 2012. Kjo rritje ishte rritje brenda normave dhe nuk ishte rritje shumë e dallueshme deri në vitin 2020. Viti 2020 ka koinciduar në Shqipëri me dy evente shumë të rëndësishme. Njëri ishte fatkeq, që ishte tërmeti, i cili krijoi një treg tjetër në Shqipëri. Shumë shqiptarë kuptuan që duhet lëvizin nga shtëpitë e vjetra në ndërtime më të sigurta, më të reja, më të projektuara mirë. Dhe kjo pati një val të parë të lëvizjes në real estate në Shqipëri. Por është edhe trendi global që u krijua mbas pandemisë. Studimet tregojnë që gjatë pandemisë, globalisht, jo vetëm Shqipëri, të gjithë njerëzit krijuan, shumica e njerëzve që kishin mundësi krijuan një nevojë dhe një bindje që shtëpitë e tyre kanë nevojë për më shumë hapësirë. Dhe kjo krijoi një fluks të rëndësishëm global të lëvizjes të shtëpive. Kush kishte mundësi investonte për të pasur ndoshta një dhomë më shumë për ta bërë të famshmin working from home, pra një zyrë, për të patur një living room më të madh, apo kush kishte mundësi që jetonte në apartament të dilte në një ambient vill, ndoshta jashtë qytetit, me ajër më të freskët dhe me hapësira më shumë. Dhe ky është trend global, nuk ka ndodhur vetëm në Shqipëri. Pra 2020, 2021 dhe 2022 patën një kërkesë globale shumë të lartë për real estate, pikrisht për këtë arsye. Nuk po themi që të gjithë lëvizën, po sikur 10%, 15% e njerëzve të kishin mundësi dhe të lëviznin, krijoi një flow që është jo i zakonshëm për industrinë. Po apo vazhdon ky trend? Me të njëjtat ritme apo kemi ndonjë stopim?
nga të dhënat globale që ne shikojmë, ky trend është frenuar ndjeshëm prej politikave të qeverive të ndryshme, sepse bankat qendrore kanë rritur normat e interesit dhe normalisht rritja e normave të interesit ndikon në blerjen e real estate-it drejt për drejt. Po, në vendin tonë, zoti Antoni, meqense thamë folëm për politikat monetare të bankave qendrore, kemi dhe ne një shtretim të kredive në vendin tonë, si pasoj e kësaj politike. A është ndjerë ky efekt në treg për ata qytetarë që kërkojnë të bëjnë investime të tilla, apo ende? Ende jo, dhe ka një arsye të qëndrueshme mbi këtë, sepse gjatë vitit fundit që janë rritur normat e interesit, paralelisht janë rritur dhe rrogat. Pra, flasim për shtresën e mesme dhe shtresën e varfër, rritja e rrogave dhe rritja, janë rritur, më duket, 3 herë rroga minimale gjatë një viti, po që i bie që janë rritur dhe rroga mesatare, duke patur këtë rritje, rritja e interesit nuk ka bërë që shtetas i shqiptar të ndjejnë rritjen e normës të interesit. Pra, rritja e këstit kredis duhet këtë qenë më e vogël ose e barabart me rritjen e rrogës që ata kam patur. Dakort, po, kjo rritja e normës e interesit dhe shtrentimi kredive, që ju thoni që nuk është ndjerë pasi janë rritur pagat në vendin tonë, ka gjithmonë një tem debati në tavolinat mes nesh që çmimet duken sikur janë përtej mundësive ekonomike. Sa do të rriten pagat në një vend ku paga minimale sot që flasim është vetëm 40.000 lek, apo paga mesatare është vetëm 580 euro, është gati duket si e pamundur për të përballuar çmime deri në 3.000 euro metri katror në Tiranë, apo 2.500, apo edhe 1.800. Pra, po flasim për pjesën më të madhe të qytetarëve që punojnë me rroga dhe janë me rroga. Po, janë të çmime reale, duat pyetja është ajo. Në Tiranë ka dhe çmime mbi 4000, nuk është për të çuditur. E di që ka dhe këto, po. Ne do të kuptojmë që kur flasim për një industri, do të flasim për çmimet mesatare dhe jo për ekstremin e lart apo ekstremin e ulët. Në Tiranë ka dhe 4000 e plus, po ka gjithashtu edhe 700 euro metri katror akoma në disa zona periferike. Kështu që mesatarja e çmimit zakonisht përputhet me 20 vite rrog të kryefamiliarit. Ky është gjithashtu një trend botror. Pra nuk mund të themi që janë të shtrenjta ose të lira nëse nuk i krahasojmë me çmimin mesatar të pronës. Nga të dhënat statistikore që kompania jonë dispozon me mbi 1500 shitje në vit, ne shikojmë që trendi mesatar është në përputhje me 20 vite rrog të kryefamiliarit. Pra të një individi, të një qytetari. Kjo është në gjithë botën, po të shohim lajmet, shtresa e mesme dhe poshtë gjithmonë ankohen që çmimi shtëpisë është i paarritshëm, pra domethënë statistikisht ai është 20 vite rrog dhe ose dikush kursen 20 vite dhe blen shtëpinë ose dikush merr një kredi që është lyen për 20 vite. Po të shikoni dhe kredia mesatare është e 20-22 vite. Pra janë gjëra që koincidojnë me. Kur thoni mesatarisht 20 vite rroge një krye familjari, flisni për gjithë Shqipërinë. Nëse do të fokusohemi vetëm në Tiranë, kryesisht ku janë dhe ndërtimet më të mëdha dhe blerjet më të mëdha, besoj se kjo shifër shkon edhe më shumë se 20 vite. Më falni, unë s'kam marrë një tabel, por para 4-5 muajsh ne po bënim një diskutim të tillë. Dhe çmimi mesatar në Tiranë ishte 107.000 euro, në mos gabojmë, ose 108.000 euro, e cila me pagën mesatare që ju that 580 euro, koincidon prapë sërisht me 20 vite rrog të duke llogaritur. Pra ju thoni, zoti Antoni, që të çmime reflektojnë tregun, kërkesë ofertën e tregut, nuk janë pak të egzageruarat? Pa tjetër, sepse kjo është një treg i lirë, po të ishin çmimet të egzageruara, i binte që nuk do shiteshin dhe pasaj e regulon vetën duke bërë ulja e çmimit. Po, ka sërisht komente mes ekspertve që këto çmime do vi një ditë që do të shfryhen dhe do të ulen. Ju i besoni kësaj teorie? Pa tjetër, në çdo treg ka ato kurbat e famshme që shkon lartë dhe poshtë, si shkon tregu i shimeve, si shkon tregu energjisë, shkon edhe tregu ndërtimit. Ajo që studiohet për real estate-in, jo vetëm për t'i bërë reklam sektorit ton, po është fakt në gjithë botën, është që në këto momentet e vështira, real estate-i humb një vlerë prej 10-15, maksimum 20%. Që do me thënë, dikush që ka bler një shtëpi para 5 vjetësh, me rritjet
e vazhdueshme që ka patur, nëse do ketë një krizë nesër apo mbas disa vitesh, gjithsesi çmimi që do bie prona do jetë më i lartë se sa e ka bler ai person para 5 vjetësh. Pra, patjetër që jemi një treg i lirë dhe tregu i lirë pëson edhe këto defleksionet. Por real estate-i shquhet që çmimi nuk cënohet shumë. Për shumë në sektore tjera, po flasim ushqime, etj., çmimi mund të bie edhe 50%, mund të bie edhe 60%. Pra, po në këtë treg? Në tregun real estate globalisht çmimi në krizat më të rënda ka rënë 30-ta, pra do më thënë... Ne kemi në një dritë në horizont se mund të kemi në julje? Nuk të thoja kështu, sepse në moment që ka ulje, ma bën shpesh të pyte, por në moment që ka ulje, bie dhe konfidenca tregut. Pra, si doj që tjetë, edhe nëse do ketë, larkë qoftë një ndikim në çmime, ai konsumatori që pret uljen dhe thotë të presë edhe pak, të presë edhe pak, po pritë se tani është vështirësuar, se ndoshta ka një krizë. Asnjëherë s'është koha ideale për të thënë që për të investuar. Koha më e mirë për bler real estate është një shprehje famshme që koha më e mirë për bler prona është dje. Pra, kështu që nuk di t'ja u them, por unë besoj se po të ketë ulje dhe ndoshta një ditë do ketë, mund të jetë vitin tjetër, mund të jetë mbas 3 vitesh, mund të jetë mbas 10 vitesh, po kur të ketë ulje, ulja nuk është më madhe se sa 10-15% dhe ata që kanë blerë më parë, duke patur gjithë të rritje ndër vite, sërish do të kenë vlerën e pronës më të lartë se ç'e kanë patur. Po, meqense jemi tani në kulmin e sezonit veror dhe siç e thash, pra është kohë që vinë emigrantët, kemi turistë të huaj, a ndjeni ju, a ndjen tregu këtë kërkesën apo interesimin e të dy këtyre kontingjentëve për investime në këtë fushë? Ndjen, kryesisht nuk janë investime, patjetër, është interes. Fokusi i gjysmës kompanisë tonë në këtë periudhë shndrohet në Bregdet, pra vin kërkesa shumë të mëdha. Ndoshta kërkesa me prishmërinë ndryshon pak, duke edhe fakti që çmimet po rriten, pra nëse përpara investoi vlera modeste, sot pronat tona në Bregdet kryesisht po marrin vlera shumë të larta. Kështu që kërkesa me prishmërinë nuk përputhet gjithmonë, por kërkesa shumë e lartë e gjithë diaspora shqiptare, fatmirësisht gëzon atë lidhjen me modelin dhe kanë interes të investojnë. Kush ka punuar, kush ka kursyer në emigrim apo duke jetuar jashtë, ka interes që të blej një shtëpi, ndoshta për pleqëri, ndoshta për investim, ndoshta për të kaluar thjesht pushimet, por kanë interes ta blejnë shtëpinë. Se sa e blejnë, pastaj është një çështje tjetër sepse duhet gjetë produkti sipas buxhetit të. Por ata që blejnë, kush janë ata që blejnë? Mos e shumti. Kemi të huaj, kemi emigrant. Në 5 vitet e fundit, po, në 5 vitet e fundit ka pas një shift të tregut. Nëse përpara kanë qenë kryesisht diaspora dhe pasaj tregu nga Kosova, në 5 vitet e fundit po themi që gati 40-50% e kërkesave vin nga të huaj që nuk janë nga Kosova dhe nga diaspora jonë. Pra, tregjet ndryshme, kryesisht Çeki, Poloni, për produktet mesme e poshtë dhe pastaj nga gjithë bota për produktet elitare që i klasifikojmë në produktet e shtrenjta. Ka interes, sepse vendet tona të bukura janë sërish më lirë se sa vendet e bukura në vendet tjera të Europës apo në vendet tjera turistike. Kështu që ka interes dhe për fazën elitare, po më shumë ka interes për pronat e mesme. Cilat, apartamente, pra. Apartamente, pranë detit, në përshëtitoret, kryesisht në Vlorë, Durrësi është shumë i kërkuar, sepse ka dhe aksesin afër me aeroportin, Gjiri Lalzit gjithashtu është një nga më të kërkuarit. Sot, shkojmë deri në Sarandë, ku përdoret kryesisht aeroporti i Korfuzit për ata që blenë shtëpi atje. Saranda ka një qik kërkes të moshave më të vjetra, sepse përdorin atë faktin që ka 300 ditë diell dhe kryesisht ata që mund të jenë pensionista e blenë shtëpinë për të ardhur për të kaluar dimrin dhe gjatë verës për shkak mund të japin shtëpinë me qerate të turistët. E kuptoj. Pra kemi një interes të lartë, në fakt, po çmimet në këto zonat bregdetare, zoti Antoni, si po variojnë dhe ç'a tendencë ka të rritjes së tyre? Ato po rriten më shumë nga të gjitha. Më shumë nga të gjitha, sepse kjo kërkesë nuk është vetëm nga tregu shqiptar, edhe për ne ka qenë e pamatshme dhe e papritshme.
rritja nga kërkesa globale, tregu global është, ne e themi në njerë për ulljet Shqipërisë, ne jemi tregu vogël, pikrish kjo ullje duke qenë aq tregi vogël, nëse ka kërkes nga jashtë, dhe më thënë dhe aq pak produkt sa mund të ofrojmë ne, ka krijuar rritje të pa imaginueshme. Realisht ne punojmë mbi 10 vite në këtë sektor, nëse do më thonit para 3-4 vitesh që të kisha logaritur një rritje tillë, nuk do kishte mundësi. Jam projekte të bukura, themi të vërtetën. Ndihmon shumë, ndihmon shumë infrastruktura rrugore që po i krijohet, po themi, pothuajse çdo zonë turistike. Breakdate është shumë i lakmuar. Më vjen keq, të vërtetën, për shkak që është më pak kërkesa në vende malore, ose janë më pak sa projekte. Edhe ato janë vende shumë bukura në fakt. Janë shumë bukura, po akoma nuk ka hyrë ai treg që të rreqi për blerje pronash. Ka infrastruktura atje. Po bëja diskutim me një operator turistik, faktikisht si turista intereson shumë, pra më shpjegonte që po sipas ti rreth 50% e interesit në turizëm ishte në vendet malore. Unë nuk e dija, ishte më informove, por te pronat jo, pronat në vendet malore nuk kanë të njëjtin interes që kanë në Breakdate. Meqense ju keni vite që merreni në këtë fush, për kuriozitet, ka shumë klient që vinë për shembull dhe i kanë parat cash për të blerë dhe për të investuar, apo dominojnë më së shumti në tërësi, si në Breakdate, si në kryeqytet, si në... Transakcionet cash ne quajmë kur klienti i kanë bank dhe nuk merë kredi. Nuk merë kredi, pra i ka gjëndje. Zakonisht të huaj që blenë Shqipëri, i kanë gjëndje, nuk i kanë me kredi, sepse është edhe komplikuar që ti të financosh një pronë me kredi nga banka në vëndin ku ti jeton në i vënd tjetër. Por, vitet e fundit, përshëm, ka patur skemat ndryshme, të cilat, përshëm, përdornin metoda financimi në shtetet e tyre, flasë kërësisht për Çeki, Poloni, pra financoheshin me disa vlera në shtetet e tyre, jo duke vënë real estate-in si kolateral, dhe linin edhe me kredi, sepse ne shofim këtë në tempizmin e mbylljes, nga firmosja deri në afatin kur paguhet. Zakonisht, kur ka kredi, zjatë 2-3 muaj më shumë mbyllja e procesit të pagesis. Okej, edhe një pytje të fundit për ta mbyllur, ky interesimi të huajve kryesisht për investimet të kësa natyre është i shtri për gjatë gjithë vitit, apo kulmon më së shumë ti tani që është edhe periudhë turizmi? Së pari, unë nuk dhe quaj investime, sepse të huajt zakonisht blenë njësi tek apartament, që pra banesa. I huaj, si pas ligjit, nuk mund të investoj, për shumë, edhe kjo është një çuditshme, nuk mund të investoj në tokë, si individ. Si kompani, do të qeli një kompani në Shqipëri dhe në përmjet kompanis blenë tokën që pasaj është për ndërtim. Që të huajt zakonisht blenë njësi unitës. Mund të ketë disa tuaj që blenë 4-5 me synimin për t'i dhënë me metodet e sot me Airbnb, booking, pra që e bëjnë si proces investimi, këta janë shumë të rallë. Zakonisht i huaj i blenë Shqipëri 1 ose 2 units për familjen, për të ardhur synimi kryesor është që vinë kalojnë disa javë pushimet e tyre dhe gjatë pjesës tjetër, ata japin me qera duke marë një të ardhur nga kjo pronë, një punon një agjensi lokale cila mund të kryoj të ardhura dhe i mera të fine vetë për qerane e pronave. Këto janë investimet, ose për themi blerjet që bëjnë të huaj në Shqipëri. Zoti Antoni, në të falenderoj që bëjmë këta analizë të tregu të real estate-it në Shqipëri. Falenderit ju edhe në dispozicion. Dhe të trajtojmë sërish edhe çështjet e tilla edhe në vazhdim. Pasi është një treg në fakt që ka gjithmonë interes kur bëhet fjalë për investime në banesa, pasi shqiptarët i kanë të rëndësishme. Falenderit. Falenderit. Nderuar miq, kemi një shkëputje publicitare dhe do rikthehemi edhe në pjesën e dytë të flasim për turizmin. Jemi në pjesë në dytë e emisioni dhe në këtë pjesë do të flasim në fakt për turizmin, por duke e lidhur atë me buqësin, pra do të ndalemi konkretisht në sektorin e agroturizmit që vitet e fundit ky sektor, po një hovë pasi janë duke u investuar shumë pra në këtë drejtim. Vendin duket se është i përshtatshëm për investimet të tila dhe si pas të dhënave, numrohen rreth 220 investimet të kësa natyre. Por pse qytetarët shqiptarë, pra apo pse shqiptarët po investojnë? Në fakt, qeveria parashikon dhe disa lehtësira fiskale për gjitha ata që kryejnë dhe zbatojnë projekte të kësaj natyrës. Konkretisht, VSH-ja është
5%, ndërkohë që 6% më fal, ndërkohë që tatim fitimi është 5%, ndërsa taksa e ndikimit në infrastrukturë është 0%. Kjo në fakt është një hallk e ekonomisë e cila ndikon edhe në një lloj marketingu për vendin ton, por cilat janë sfidat e investimeve të tilla. Në këtë pjesë të emisionit do të analizojmë këtë pjesë pra të tregut me zotin Flori Uka që është sipërmarrës në këtë fushë. Përshëndetje, faleminderit që na e kozon. Faleminderit për ftesën. Flori, në fakt të gjithë nga ne, një fundjavë që kërkojmë të kalojmë disa orë ndryshe, apo një të diel ndryshe, apo një të shtunë ndryshe, zgjedhim që të shkojmë në një nga pikat që njihet me emrin agroturizëm, pra, të cilat vitet e fundit janë përhapur shumë në të gjithë vendin. Në fakt, për ta përkufizuar, çfarë është një agroturizëm? Atëherë, në radhë parë, zgjedhja shumë e mirë që të shkojmë në agroturizëm. Një përkufizimi më i saktë i agroturizmit që vjen nga ligji i Italisë, do të thoj, sepse aty ka lindur agroturizmi, është një fermë bujësore ose blektorale, e cila nuk arrin të jetë kompetitive në tregun e metropolit, po e quajmë, bën një vlerë të shtuar në fermë për të sjellur konsumatorin tek pika e prodhimit ose tek ferma e tij. Vlerë shtuar mund të jetë restorant, rekreacion, dhomë fjetje, që janë dhe bujtinat, dhe shërbejmë produktet e veta që hymë pak e i koncepti farm to table, nga ferma në tavolinë. Do me thonë, në përgjithësi agriturizmi duhet lindi nga një fermë, nuk duhet lindi nga një godinë, kjo shumë rëndësishme. Sepse, si që thati, janë hapur shumë 220 e ca, sa ishe shifra. Faktën të licensuara dhe të regjistruara në zyrat. Është shumë mirë që janë hapur, sepse potenciali është shumë i madhi Shqipëris për të ofruar një ofertë shumë të mirë, sepse Shqipëria ka një armë shumë të fort në këtë rastin e agriturizmit, sepse mendoj që mund të ketë ofertë, një ndër ofertët më të mira në botë cilësi të çmim. Pse e them këtë? Sepse ne kemi akoma produkte naturale, kemi akoma produkte bio dhe këto për një çmim shumë të ulët. Domthonë po të marrim një mesatare çmimin për person që turistët hanë në agroturizmin, bashkë me një pijet për fshir, është diku te 20 euro personi, që është shumë lirë. Për një vakt. Për një vakt, që është goxha vakt i mirë dhe në atë vakt shpaloset, do të thoja, gjithë tradita dhe kulinaria shqiptare, sepse sot turistat në gjithë botën po shkojnë drejt turizmit kulinar më shumë se turizmit muzee, kështjella e tjere tjere. E kuptoj, po çfarë po ndodh? Pse vitet e fundit ne po shohim që po hapen kaq shumë pika të tilla ose po kryen investime të tilla? Ka kaq shumë frekuentim? E zgjedhin njerëzit, keni lidhet edhe me numrin e turistëve të huaj që po rritet nga viti në vit? Numri i turistëve po rritet, kjo është e vërtetë, dhe është diçka që ne duhet ta mirëpresim, por ta mirëpresim edhe me standarde. Jo të prishim standardin sepse po vinë dhe hajde kapim çat kapim, se është shpreha, domethënë, duhet jemi çik të përgatitur sepse agroturizmi është një sektor shumë delikat që duhet të administrohet nga persona të cilët kanë kulturë, janë në fushën e bujqësisë ose blektorisë. Dhe me sa kam vënë re, jo të gjitha agroturizmet janë agroturizëm. Madje ka shumë pak agroturizme që i përmbahen përkufizimit agroturizmit, ajo që sa po thash në fillim. Por shpresoj që të ndjekin hapat për të qenë agroturizëm, sepse për të qenë agroturizëm, përveç se duhet të kesh fermën dhe prodhimin tënd, një gjë që e bën agroturizmin më të qëndrueshëm dhe më agroturizëm është bashkëpunimi me fermerët porrëth dhe shitja e produktit lokal, produktit vendes. Kjo është një pikë shumë e rëndësishme, sepse në momentin që kemi agroturizme dhe shesim produkte huaj, automatikisht kalon në formatin e restorantit. Dhe e kam thënë shumë shpesh, nuk ka asgjë të keq që të jesh restorant në fshat, por thjesht të heqin emrin agroturizëm. Kjo sepse do jetë një keq informim për konsumatorin e huaj. Flori, a mund të themi me siguri që të gjitha këto pika që janë hapur dhe këto investime e kanë 100% ushqimin bio? Apo mund të kemi edhe abuzime? Nuk është, jo, 100% ushqim. Armën më të fort këto agroturizmat kanë kryesisht ushqimin bio? Kanë 1% të mirë të ushqimit bio, po 100% jo, nuk mund të ndodhi. Do të jemi realistë, do më hënë, jo të shesim të qka që se kemi. Do më ne jemi ferma naturale vetë me Shqipëri, UKA Farm, ferma jonë, edhe sigurisht që edhe ne detyrojemi në një moment që blejmë produkte nga fshatarët, edhe jashtë fshatarëve, do më thënë, dhe sigurisht që janë 100% bio. Çfarë janë produktet tona të fermës që përbëjnë një pjesë shumë të mirë menus, okay, por 100% jo. Pra Flori, ju e përmendët që investimet të tilla janë të rëndësishme edhe për fermerin, pra që jeton në zonat rurale.
A është kjo, a janë të lloj investime një mënyrë e mirë për të mos braktisur fshatin, meqense tashmë jemi në një fenomen i cili po një rritje nga viti në vit, pra largimi i njerëzve nga fshati. Agroturizmi mund të jetë halka e fundit e sektorit ekonomik që mund të mbaj fshatarin Shqipëri. Okay. E mund është, është shpresa e fundit, sepse ne kemi diçka si, si administrator të agroturizmi që ne ja blejmë fshatarit produktin, për e them, më shqip me para ndorë direkte. Dhe jemi një shpresa madhe për atë dhe ja blejmë për dit. Çdo dit do më ne furnizojmë të fshatari dhe me të vërtet që është shumë e rëndësishme që këto agroturizme të kenë bashkëpunim me fshatarin, sepse e mbajmë në Shqipëri, nuk e lem të iki, po në të njëtën kohë edhe ai fshatari është i vetmi që po merret me vlerat e vërteta që ka Shqipëria, që janë asetet natyrore, biodiversitetit, kultivarat vendas e tjerë. Ne si kantim vere bashkëpunojmë me përreth 200-250 familje, kemi bashkëpunuar në total dhe janë të gjitha familje që rrisin kultivar rrushi autokton që ne i mbajmë domosht shtrënguar fort, i duam më shumë dhe nuk duam që të na ikin sepse përndryshe do detyrohemi të blejmë rrush industrial dhe të gjitha produktet e tjera të agroturizmit do detyrohemi të blejmë jashtë shtetit pasaj që do jetë një shkatërimi ekonomisë shqiptare, bujqësisë shqiptare etj etj. Kuptoj. Por sa e vështirë apo sa e lehtë është të bësh investime në këtë fushë, Flori? Është shumë e vështirë. Është shumë e vështirë sepse bujqësia është pipa çati. Do me thanë, një sezon ty mund të prishë gjithë prodhimin. Më ka shumë të papritura, ka shumë gjëra që ti si kontrollon dot, sepse siç e thash shtëpi për çati dhe për këtë arsye duhet të jetë gjithmonë shteti pranë bujkut ose blegtorit ose bizneseve që lidhen me fshatin. Në radhë parë sepse ne investojmë në natyrë dhe natyra është diçka që ne na jep jetë. Fakti që ne po investojmë, qeveria duhet të jetë në mbikëqyrjen tonë që ne mos lodhemi dhe mos mërzitemi, po e themi kështu, por që t'i dedikohemi punës tonë, kështu që është shumë e rëndësishme. Megjithatë, qeveria e ka të miratuar me ligj disa lehtësira fiskale që unë i përmend edhe në hyrje të kësaj pjese të emisionit, që janë tatim fitimi 5%, taksë infrastrukture 0%, edhe TVSH 6%. Në fakt, këto incentiva fiskale a kanë patur ndikim për këtë lloj hovi që kanë njohur ky sektor apo jo? Kanë ndikim, ne faktikisht jemi hapur shumë më përpara se këto incentiva të futeshin. Dhe akoma nuk kemi hyrë domthonjë që të përfitojmë nga ato intencive për shkak të disa hapësirave të vogla të ligjit. Rasti konkret është që ne nuk kemi dhoma gjumi dhe agroturizmi pa dhomë, pa gjashtë dhoma nuk kategorizohet si agroturizëm. Dhe nuk përfitojnë këto lehtësira. Jo, ne funksionojmë si biznes restorant nga ana ekonomike, ndërkohë që jemi agroturizëm në plot kuptimin e fjalës. Edhe incentivat janë dhe janë shumë të mira, do thoja, sepse i kam parë. Ne si UKA Farm nuk kemi përfituar akoma, por në vazhdim kusht futet domthon si sigurisht sepse është një lehtësi shumë e madhe, paguash 6% TVSH, 5% tatim fitim është goxha lehtësi e madhe domthon. Pra këto lehtësira janë për ata që do bëjnë ose që kanë nisur investimet pas 2020-s e pas, po themi, ëh. Juve nuk është se ju e kanë prekur, po a ka zona më të preferuara dhe më pak të preferuara për investime të tilla, kush mund të përkufizohen, po themi? Shqipëria është e pasur çdo cep. Do më që nga mali, deri të këdeti, Shqipëria ka pasuri biodiversiteti, klime, mikroklime, mund të them edhe kulturë, kulinarijet ndryshme nga veriu deri në jug, kështu që ka hapsira. Vetëm ajo këshilla ime është që ata që meren, do më po të bëj një krasim, se kam i qikë mëra këtë sektor, ndjej shumë se kam vite që punoj dhe nuk du që të prishet. Okay. Mos të bëjmë sektorin e fshatit dhe agroturizmi si që bë bregdeti. Mos ndërtojmë pallate, është ideja. Por ta ruajmë sepse vlera më e madhe e turizmit, për çfarë vin turistët është ai terreni i virgjë që ne kemi akoma, që është i, jo konvencional. Si thua këtë Flori, kanë një tendencë të tillë të këtyre investimeve për të orientuar drejt tendenca shumë e lartë drejt dhe betonit, po themi? Po, po, kanë filluar. Kanë filluar. Kanë filluar pa dituria në sektore shumë e lartë dhe njerëzit mendojnë që duke investuar në godina të mëdha po bëjnë agroturizëm, ndërkohë që agroturizmi është investosh në natyrë, jo në godina. Në rastin tonë, për shembull, godina fermës tonë është një tent shumë e thjeshtë, që as nuk dominon natyrën, as natyra nuk e dominon. Por raporti i konsumatorëve, Flori, si është mes shqiptarëve dhe të huajve?
Ne jemi... frekuentojmë shumë. Shive, gjatë dimit shqiptarët i kemi potencial shumë të madh. Sidomos fundjavave, por edhe gjatë ditëve të javës, sigurisht. Por dhe të huajt janë potencialin madh, sepse të huajt vinë për një periudhë gati 6 muaj. Nuk është më 2 muaj 3 muaj. Po, zgjat, fillojnë që nga prilli deri në tetor. Dhe mendoj që janë të dyja potencial. Kemi edhe kosovarët, kemi edhe diasporën, kemi emigrantët, domthonë janë ka goxha konsumator, domthonë. Thjesht detyra jonë është që ta mbajmë mirë dhe t'i ofrojmë atë që ata kërkojnë. Po, që të kenë mundësi pastaj të rikthehen mundësisht. Produkt shqiptare, kulinarisë shqiptare, vlerat tona, mos të devijojmë, domethënë, duke kopjuar Europën. Europa po vjen këtu te ne. Ne do t'i ofrojmë Shqipërinë. Edhe diçka të fundit, Flori. Investimet të tilla janë edhe shërbejnë edhe si një marketing shumë i mirë, se meqenëse folëm për turistët që janë një potencial i madh dhe kemi tashmë zgjeruar edhe sezoni, të huajt vinë. Ky është edhe një marketing i mirë apo jo? Për Shqipërinë. Për Shqipërinë patjetër. Është shumë marketing i mirë. Domethënë agriturizmi kanë qenë trampolinat e parë të marketing ose po e quajmë magneti i parë i marketingut të Shqipërisë. Kur kanë ardhur turistët, bëhet fjalë para 9 viteve në restorantin ton, fermën ton. Domethënë thoni nuk na e priste mendja se mund gjejmë diçka të tillë në Shqipëri. Një koncept, ëh, një koncept domthonë kaq farm to table etj etj. Dhe unë them një shprehje gjithmonë, në Laknës, në zonën ku kemi ne agriturizmin, nuk ka shkelur asnjë turist prej qindra viteve. Kur kemi hapur agriturizmin ne kemi pas deri 20.000 turistë në vit. 20.000 turistë në vit. Edhe domthonë kjo është një tregus shumë i madh që kanë ardhur aty dhe nga aty i kemi lënë një shije të mirë për të vazhduar për të shijuar Shqipërinë. Ose vinë nga aeroporti direkt ose ikin kur lënë Shqipërinë para se të ikin në aeroport dhe ikin me një memorie shumë të mirë dhe reklama ka qenë e madhe dhe për shkak është rritur numri turistave. Nëse vjet kemi pasur nuk jam shumë mirë me shifrat, por nëse vjet kemi pasur 3-4 milion, si vjet do kemi 7-8 milion turistë. Apo këtë vitim parashikohet pra që të jetë një shumë duhet një bum i madh dhe agroturizmi ka luajtur një rol shumë të rëndësishëm për ta promovuar shumë mirë Shqipërinë. Po dhe sfida jon mbetet është për të shërbyer me cilësi. Dhe duhet të dim ta mbajmë. Është më e vështirë ta mbash se ta bësh. Se të investosh, shumë e drejtë. Flori, unë falenderoj që ndave me mua këtë opinionin e Ekozon. Faleminderit për ftesën. Ne do të kemi një shkuputje publicitare dhe do rikthehemi në pjesën e fundit të emisionit dhe do të vijmë të flasim për turizmin, por parë nga këndvështrimi i trafikut ajror i fluturimeve. Pra, pasi kjo verë duket se nuk do të jetë fort e lehtë për shkak të disa grevave aeroportuale që ndodhin në Europë. Vetëm pas pak. Jemi në pjesën e fundit të emisionit. Është kohë pushimesh dhe shumë prej jush i kanë prerë biletat për të kaluar pushimet e kësaj vere jashtë vendit, ndërsa të tjerë mund të jenë në proces. Por çfarë duhet të keni në konsiderat përpara se të merrni një vendim të tillë për të kaluar pushimet pra jashtë vendit? Industria e transportit ajror është në një lloj presioni, pasi fluturimet janë rritur ndjeshëm, ndërsa kapacitetet aeroportuale nuk janë ende pra në funksion të plot. Kjo ka bërë që disa aeroporte në shumë shtetet e Europës të përfshihen nga grevat, duke sjell rrjedhimisht edhe anullime apo dhe spostime të fluturimeve. Por çfarë sugjerojnë agjentët e udhëtimeve? Çfarë duhet keni në konsiderat në mënyrë që të shmangni sa të mundni surpriza të tilla për pushimet tuaja të kësaj vere? Ndjekim një material. Kjo verë duket se nuk do të jetë edhe aq e lehtë, pasi transporti ajror është përfshirë, aeroportet në vende të ndryshme të Europës janë përfshirë nga greva aeroportuale, duke sjellë një efekt zinxhir pra për të gjithë fluturimet brenda Europës, por jo vetëm, në këtë rast edhe Shqipëria është e prekur nga këto efekte, por çfarë sugjerojnë agjentët e udhëtimeve në raste të tilla, sa mund të shmangim efektet surprizë që mund të vinë pra nga anullimi i fluturimeve? Por mbi të gjitha, ai kanë mbyllur prenotimet e pushimeve shqiptare për këtë sezon turistik? Për gjitha këto detaje do të flasim në këtë pjesë të emisionit me agjentët e udhëtimeve, që është zoti Agi Mehmeti. Përshëndetje, faleminderit për këtë intervistë. Zoti Mehmeti, këtë javë ne pam që Italia, aeroportet në Itali patën një grevë disa orëshe, duke bërë që qindra fluturime të anullohen, duke prekur mijëra pasagjerë. Fatmirësisht Shqipëria nuk u prek nga këto anullime pra të fluturimeve apo spostime, por pyetja që kam për ju si aktor i vjetër në treg është sa në presion është ky sektor, pra transporti ajror, për shkak të këtyre problematikave?
po tani, në qëse ne duhet jemi pak të korekt me të që po themi, gjithmonë kur vjen sezoni i lartë, do thot periudha nga qershori deri në shtator, ka një fluks të shtuar të fluturimeve. Do thot edhe ngjeshjet nëpër aeroporte, jo vetëm për aeroportin e Tiranës, po flas për gjithë aeroportet ndërkombëtare, ngjeshja është më e madhe. Do thot ritmi i punës që këto aeroporte duhet mbajnë për numrin e pasagerëve është më i lartë gjatë periudhës së pikut të sezonit, gjatë periudhës së verës. Por ka ndodhur kjo dukuri që duke filluar mbas periudhës pandemisë, ka një rritje globale. Ka një rritje globale të numrit të pasagerëve, do të thotë, ajo frenimi që pati gjatë viteve të para, njerëzit filluan të shfryhen televizin më shumë se sa periudhën para pandemie, dhe absolutisht aeroporti i Tiranës është në top listën e aeroporteve për rritjen më të madhe të numrit të pasagerëve. Si e tillë, e gjithë industria, sikur sot shumë industri të tjera ndoshta nuk është e përgatitur për flukse të tilla. Burimeve njerëzore që kanë aeroportet, kjo ndjehet në Gjermani, në Angli, ndjehet në Itali, absolutisht rasti i lajmit të dieshëm për aeroportin e Catanias është i frikshëm që ato kanë pezulluar për 3 ditë fluturimet, dhe mos harrojmë që është një nga destinacionet më elitare të turizmit në Itali, por që industria është që përballet me mungesën e burimeve njerëzore. Dhe mungesa e burimeve njerëzore absolutisht sjell edhe këtë kolapsimin orarësh në industrinë e fluturimeve. Çfarë sugjerohet zoti Mehmeti në raste të tilla? Sa mund të shmangen surpriza të tilla që mund vinë kur qytetarët janë në udhëtim apo i kanë prerë biletat apo i kanë bërë prenotimet? Suqërimi parë është të zgjidhet point to point, do të thotë fluturimi direkt. Në qoftë se është një destinacion që ka një fluturim direkt. Pa tranzit. Pa tranzit, jetë fluturimi direkt. Opcioni dytë që ne sugjerojmë është që të zgjidhen fluturimet schedule. Fluturimet schedule do të thotë është një airline i cili mbulon edhe fluturimin e parë dhe fluturimin e dytë. Pra brenda një kompanie. Brenda një kompanie që merr përgjegjësi për çfarë ndodh, do të thotë nëse ndodh diçka në segmentin e parë, ai të ketë mundësi të jetë mbrojtur për vazhdimin e fluturimit dhe kompania është responsabël për mbrojtjen e pasagerit nëse ndodh një anullim ose një spostim fluturimi. Ose varianti i tretë nëse pasagjeri për efekt ekonomik zgjedh low cost, do të kombinoj dy low cost me ose tre low cost me njëri tjetrin, ne sugjerojmë që orët e tranzitit janë të gjata. Do të mos ketë orë të shkurtër tranzitit, do të thotë që nëse ka një vonesë 1, 2 ose 3 orashe, të ketë mundësi të ketë 5 ose 6 orë tranzit në aeroport që të mundësoj kapjen e connectionit të koincidencës për të arritur destinacionin final. Si pas të dhënave të paktën, vonesat më të mëdhaja vinë kryesisht nga grevat aeroportuale. Por në rastin tonë, zoti Mehmeti, çfarë mund të themi? Duke patur parasysh që kompanitë low cost tashmë përmbajnë një përqindje të madhe të tregut në aeroportin tonë, si është cilësia e shërbimit të tyre ndaj pasagerëve? Përsa i përket cilësisë së shërbimit, ne jemi shumë kënaq për cilësinë e shërbimit të low cost-it, pasi gjithë bota po shkon drejt minimizimit të kostove. Madje edhe kompanitë me emër në botë prej shumë vitesh që kanë flota të mëdha ose kompanitë e flamurit nacionale, po shkojnë drejt racionalizimit të kostove të tyre. Do të ne nuk kemi problem me cilësinë e shërbimit në bord, mbasi edhe kompanitë low cost që nga ana e security-s janë certifikuar dhe kryejnë gjitha testet e nevojshme përpara se ato të marrin përsipër bërinë e fluturimit, sikurse edhe cilësinë e shërbimit në bord. Edhe cilësinë e shërbimit e kanë të arritur. Kuptohet, ata janë smart business që ofrojnë shumë pak në blerjen fillestare të shërbimit të tyre dhe tentojnë që t'i marrin me extra charge gjatë udhëtimit të pasagerit, që nga politika e bagazheve dhe përfundon me ushimin bord ose shërbimet të ndryshme të shopping në bord. Po këto janë politika shitje, që thellësisht lidhen me principalin se si janë formuar këto kompani udhëtimesh. Kështu që nuk kemi çfarë të prekim pjesës se si ata janë doing business, low cost, por ama cilësia e shërbimit në... Jo flas në vonesa, në spostime... Nuk kanë lidhje, këto varet gjithmonë nga stafet e aeroporteve vonesat, kjo nuk varet shumë nga... Jo me aeroportin ton, po me aeroportet... Globalisht, do thotë, gjithë se diçka ndodhë një aeroport që ka një grev, po themi aeroport ndërkombëtar, jo shqiptar, dhe ne kemi një nga kompanitë ose dy nga kompanitë që fluturojnë nga ky aeroport, ato bëjnë pjesë e zinxhirit të vonesave dhe një fluturim i vonuar në mëngjes sjell një vonesë në gjithë zinxhirin e fluturimeve. Gjermania deri mbasdite. Franca dhe Italia janë tre shtetet që janë më shumë të afektuara nga grevat aeroportuale. Italia ka qenë historikisht. Po, nuk është që mungon, pak 25 vite kujtojnë që gjithmonë Italia shquhet për grevat e
aeroporteve, të pilotëve, të stafeve, të stewardëve etj. Etj. Çuditësh Bashkimi i Gjermanisë në vitin e fundit, aty ka një rritje të ndjeshmërisë sociale dhe bashkimit mas sindikatave, që nuk është natyrshme për tregun gjerman. Gjerman, po. Por që Gjermania është... Ashtë strikë, sa që bëhen ata. Po shkojmë drejt unifikimit në Europë dhe Gjermania ka fillu të marrë nga këto politika sociale. Jemi gati nga fundi muajt korik, edhe presupozohet që shqiptarët në base i kanë tashmë idet e qarta për pushimet e tyre, mund t'i kenë mbyllur rezervimet, apo janë në proces akoma prenotimesh, si paraqitet situata, do më thënë, këtë sezon veror? Edhe tregu shqiptar ka ndryshuar dhe po ndryshon. Thotë, nuk është më ajo tendenca për të pas një pushim klasik, një javë, 10 ditë, 2 javë, si ka qënë dikur, dhe shqiptarët kanë filluar të jenë më të zgjuar dhe ta përdorin gjithë vitin për pushimet e veta. Çfarë do të thotë? Kemi fol para disa muajsh për hyrjen e destinacioneve si Abu Dhabi ose Dubai që u kthyen gati në trend, që njerëzit përshkonin edhe me çmime të ulta, kuptohet, për të bërë 4 ose 5 ditë pushime në Dubai. Çfarë sjell kjo? Kjo sjell që një familje ose një çift, po themi, ose një individ, nuk ka rëndësi, i ka bërë 4 ose 5 ditë plazhi në prill ose në mars. Dhe jo domosdoshmërisht ka atë etjen e tij të brendshme për të bërë 7 ose 10 ditë pushime gjatë periudhës. Në korrik apo në gusht, siç kanë qenë klasik. Që janë dy efekte që mendoj që shifrat e verës nuk po arrin dot ndoshta të kapin dhe shifrat e vjetshme të verës së vjetshme. Një së pari ka të bëjë që ka filluar të ketë shpërndarje, do thotë nuk është edhe ne duhet jemi më konkret. Nuk duhet të flasim më për sezonalitet dhe shifrat e sezonit, por duhet të flasim për shifrat e vitit. Dhe kjo mendoj që na ndikon dhe në verë ne do kemi shifra më të ulta për destinacionet klasike si Egjipti, Turqia, Greqia, Spanja etj. Etj. Dhe tjetra tregu ka filluar të jetë edhe më zgjuar ti bëj këto pushimet, pse jo 3 ditë në Barcelonë, 3 ditë në Itali, 4 ditë në Greqi gjatë periudhës së verës. Në fakt, nuk pun ato 10 ditorin e famshëm që ai shkon dhe relaksohet në Shazlon dhe rri 10 ditë. Dhe kjo fal faktit që janë rreth 100 destinacione me cilat aeroporti lidhet me destinacione të ndryshme të Europës dhe jo vetëm. Pa diskutim. Kjo ka sjell linja direkte që me harta e ka ndryshuar. Po ta shohësh mapping aeroportit Tiranës. Është shumë interesant. Llogaritë pak që në tetor fillon dhe një low cost i dytë, që pritet që larishmëria e numrit destinacioneve është shumë e lartë. Që edhe tregu kjo jep një nxitje. Jep nxitje, çmimet janë më të ulta për fluturimin dhe jep mundësinë që ai të lëvizë 3, 4, 5 herë gjatë vitit me pushime të shkurtra. Pra me pak fjalë nuk mund të themi ose si mund ta ndajmë, nëse mund ta ndajmë. Pra shqiptarët po bëjnë më shumë se një palë pushime në vit, për shkak edhe të linjave direkte dhe lidhjes direkte me shumë destinacione, apo mund të jenë rrudhur disi pak në shpenzime, pasi kemi kaluar kohë dhe po kalojmë kohë të vështira me çmime të rritura për gjithë shkat mundshme? Të dy efektet janë reale. Edhe së pari mendoj që ata që kanë mundësi të udhëtojnë, kanë filluar të diversifikojnë tipologjinë e pushimit në një vit kalendarik. Edhe së dyti duhet ta theksojmë që absolutisht çdo që varet me ekonominë, këtu fus edhe demografinë brenda. Mendoj që emigrimi i kia e një numrit konsiderueshëm të shqiptarëve në vitin e fundit absolutisht jep efekt drejt për drejt tek shifrat e pushimeve, mbasi ne mendojmë që një përqindje jo e vogël e tyre kanë qenë pushues potencial. Do thotë, largimet e viteve të fundit nuk kanë marrë vetëm shtresën nevojë, por kanë marrë shtresën se cila e ka pasur një standard, po themi, mesatar jetese, por ka ikur për efekte sociale ose sigurie të vendosjes së familjes së vet. Kështu që edhe rrudhja e demografisë e numrit të popullsisë mendoj që ndikon, sikurse edhe inflacioni ekonomik, pa diskutim. Të dyja bashkë. Janë faktorë shumë. Po flasim, mund që ndjek në njërë sistematike gjitha deklarimet e Bankës Shqipërisë, saherë që pak të në 2 ose 3 dalit e fundit, kam vënë re që gjithmonë flitet për një enorm inflacioni në përqindje të ulur, por në rritje të vazhdueshme. Do të thotë, një konsumator kur shkon në market, konsumon më me njëtën sasi parash më pak produkte. Do të thotë, duhet rrisë sasinë e parave, lidhet drejt për drejt edhe te zinxhiri i të pushuarit, kupton?
Megjithatë, Turqia vazhdon të mbetet top destinacioni kryesor i shqiptarëve që për pushime jashtë vendit apo jo? Jo vetëm i shqiptarëve, pa diskutim është top destinacioni i shqiptarëve, por mendoj që Turqia është top destinacioni në Europë. Në Europë. Për të gjithë numrat, edhe kanë dalë shifrat, aeroporti i Antalyas kishte hyrë në top 10 në aeroporteve më të frekuentuar në botë. Kështu që ata e meritojnë për investimet që kanë bërë dhe për cilësinë e shërbimit që japin dhe për Shqipërinë. Është top destinacioni i verës. Deri ku janë parashikuar charterat për këtë sezon veror? Rreth fundit të muajit shtator. Tendenca jonë është që duke parë edhe ndryshimet klimatike, mendojmë që dhe tregu duhet ta zgjasë pak pushimin e vet, pavarësisht se ka indikim shumë të madh të shkollave. Fillimi i vitit shkollor ndikon tek familjet që nuk mund të pushojnë dot në muajin shtator, por që mendojmë që deri në fund shtatorit operimi me fluturimet charter do jetë aktiv. Sa i përket paketave për në Turqi, a kemi ndonjë ndryshim të çmimeve të tyre? Domethënë kemi një rritje të çmimit të këtyre paketave? Dhe parë dhe në këndvështrimin e zhvlerësimit të euros, a i ka amortizuar kë zhvlerësimi euros këtë efekt, apo jo? Gjithë produkti turistik është rritur, përfshirë dhe Turqinë. Në do të është një rritje që varion nga 15% në 35%. Kjo është paka shumë fasha e rritjes çmimeve. Absolutisht mos përsërisim të që thamë për inflacionin ndikojnë të totali, por që çfarë sjell një rezultat që një klient i cili ka marrë një cilësi shërbimi këtë vit për të ruajtur numrin e netëve të pushimit, duhet të uli cilësinë e produktit. Do thotë pra shqiptarët kanë kaluar zgjedhje një hotel më ekonomik në mënyrë që të arrin të bëjnë pushimet e veta. A mund të themi dot në një shifër të përafërt për shembull një familje mesatarisht deri ku e ka buxhetin e shpenzimit për një javë pushime plus minus 2000-2500 euro. Deri në 2000-2500 euro, kaq. Një familje me dy është rritur, është ulur nga vitin në vit, apo? Është paka shumë e ngjashme. Unë nuk mendoj që tregu këtu ka pas potencë ekonomike që të rrisi buxhetin. Merë ka pas më shumë tendencë për t'ulë kualitetin e hotelit që zgjedh, se sa të rrisi buxhetin e vetë. Mm-hmm. Pas Turqisë, kë kemi në një destinacion tjetër që frekuentohet? Egjipti. Egjipti, po. Sharm është destinacion shumë interesant. Unë vazhdoj të ngul që është destinacion i gjithë vitit, që pushohet shumë mirë dhe në dimër. Edhe në verë, kuptohet në verë temperaturat janë pak më të larta, por ata e kompensojnë me nivelin e lagështirës që kanë më të ulët se sa detin e zë. Dhe ndjeshmëria që ka trupi i njeriu është më e ulët duke pas lagështirë më të ulët. Kështu që Egjipti vazhdon të jetë si destinacion super i sugjeruar me feedback relativisht mirë. Kjo përsa i përket pushimeve me charter edhe kryesisht familjare, pra këto janë dy destinacionet, po këto udhëtimet individuale, kush dominon si destinacion më së shumti? Italia. Italia. Po, Italia dhe Greqia, po këto. Italia dhe Greqia. Kjo janë destinacionet që në rrethojnë, po Italia është destinacion shumë interesant. Unë mendoj që tregu shqiptar duhet konsumoj më shumë produkt italian. Është produkt shumë i mirë. Është produkt, kuptohet, nuk është produkt i lirë, por që është produkt që e ndjen Oksidentin. Edhe një pyetje fundit para se ta mbyllim. I kanë mbyllur pushimet, prenotimet shqiptarët për këtë sezon apo janë ende në proces? Ne përpara pandemisë ishim në fazën tonë më të mirë duke edukuar që ata të bëheshin bukues të hershëm. Fatkesisht, mas të hyrjes pandemis, nuk arritëm dot dhe shqiptarët janë last minute booking, do të thotë, vinë 1-2 javë përpara nisjes për të bërë rezervimet e veta. Nuk jemi tot gjerman dhe s'do bëhemi kurrë, kështu që do vim 1-2 javë përpara nisjes. Po duhet t'ia themi pra kjo për ata që ikin me charter, se për ata që janë udhëtime individuale dhe low cost, e mira e të mira është t'i prenotojnë kohë më përpara për të kapur dhe çmimet më të mira. Faktikisht për bukusit e pushimeve jo të verës, po themi për periudhën jashtë sezonit verës, kanë filluar të jenë më të sigur dhe të rezervojnë në advance. Pra ata duke qenë shumë afër tashmë me teknologjinë, mund të shohin dhe çmimet e fluturimeve nga smartphone-i tyre në dorë, e kuptojnë që dje kanë parë biletën me një shifër X euro dhe sot është 20-30 euro më shtrenjtë dhe kuptojnë që sa më herë ta të rezervojnë, aq më mirë është për ta për të shkuar në një destinacion. Zoti Mehmeti, faleminderit për këtë intervistë. Faleminderit ju.